Përshëndetje të dashur shikues dhe mirë se keni ardhur në emisionin Rrëfimi juaj në MCN. Hyçmet Zane, një profesor i njohur dhe gazetar i respektuar nga kolegët e tij, por i diskriminuar dhe i persekutuar nga tre sisteme për faktin e vetëm se kishte një përjardhje çame. Për më tepër, le të shohim insertin e përgatitur dhe do të rikthehemi së bashku për të dëgjuar Rrëfimin e Hyçmet Zanes. Namori mali, moj qamë, se ne ve, u tam ka hali, moj qamë ri. Sa do vitet kalojnë, për Hyçmet Zanen, dhimbja e persekutimit të familjes së tij dhe largimi nga tokat e qamërisë, asnjëherë nuk do të rresh së pushuari. Një jetë në diskriminimin e të qenurit qam, Hyçmeti luftoi për të thyrë barrierat që të sillte dinjitetin e familjes së tij, e cila ishte një ndër familjet që themeluan qytetin e Filadit të qamërisë. Dhe pse baba i tij ishte në kampet e përqendrimit nazist, pasi kishte qenë në krah të Partisë Komuniste për të luftuar fashizmin, ai jo vetëm nuk u lejua të shkonte më në qamëri, por u diskriminua dhe u fut në burg nga Partia Komuniste Shqiptare. Hyçmeti ishte një peshngritës i talentuar në qytetin e Cerikut dhe një nxënës shëmbullor që dëshironte të arsimohej. Por me një baba të internuar, të gjithë nguronin të ipnin leje që i të vazhdonte studimet e larta. Pas shumë betejash, ai realizoi ëndrrën e tij të qenurit mësues, ku dhe sot mbahet mend nga banorët e fshatit Zavalin të Gjinarit në qytetin e Elbasanit. Në kohën e demokracisë, liria e fjalës do ta frymëzonte Hyçmetin, që të shkruante vazhdimisht për vuajtjet e qytetarëve Elbasanas, ku dhe u bë një ndër gazetarët më të njohur të qytetit, siç e quanin dhe kolegët e tij, pena e hekurt. Dhe pse presionet kanë qenë të shumta, nga krimi dhe politika, Hyçmeti nuk nguronte të shkruante artikuj që nxjerrnin të vërtetën. Një ndër personazhet që ka qenë kërcënim për të dhe familjen e tij ishte drejtori komisariatit të Elbasanit, Edmond Koseni. Donse ka dalur në pension, ai vazhdimisht shkruan për të nxjerrur të vërtetën e historisë së popullit shqiptar, e cila është lënë në heshtje. Mirë se keni ardhur, jemi në shtëpinë e profesorit Hyçmet Zanes, pas një insertit përgatitës. Profesor, të faleminderit që pranuat ftesën. Më të jeni pjesë e këtij të emisioni. Profesor, ju jeni një personazh shumë i njohur në qytetin e Elbasanit dhe jo vetëm, i cili gjithmonë ka qenë një shpirt luftarak, gjithmonë jeni çuar për të bërë një ndryshim dhe keni qenë një mbrojtës i lirisë së fjalës. Si ka qenë historia familjes tuaj? Realisht duhet ju falenderoj juve personalisht edhe televizionin MCN për atë këndvështrim që i bëjnë jetës qytetare. Realisht unë vi nga një familje me origjinë nga Filati i Qamërisë, për cilën kam krenari dhe mirënjohje për paraardhësit e mi. Realisht është një familje me shumë ngjarje dhe sakrifica të mëdhaja. Babai im, Nuriu, ka qenë fëmia i dytë i gjyshit tim Emin Zane dhe gjatë kohës që mas lindjes shkoi në Stamboll për shkak të rrethanave të kohës, mas shpalljes së pavarësisë. Dhe atje jetoj deri në 1921, kur
u shpallë Republika e Turqisë dhe u kthye bashkë me të vllajën në Ushtretin. Më pas, jeta në Filat, zanati i këpucaris, këpucbërjes, gjyshim ishte një, pa e quajmë sot biznesmen, po ishte një nga prodhuesit e këpucëve të mira në Filat. Dhe kishte një zanat që u trashëgua dhe nga xhaxha im dhe nga babai im. Pati ngjarje të shumta tek familja, po ajo që ishte ngjarja më e madhe ishte se pas martesës së babait tim 1942, në fillim të 44-s babai im internohet në kampet e përqendrimit në Mauthausen dhe Dachau. Deri më 9 shtator të vitit 45 kur edhe u kthye në Shqipëri. U kthye në Shqipëri jo me dëshirën e tij. Dëshira e tij ishte të shkonte në shtëpinë e vet në Filat. Por rrethanat e kohës kishin ndodhur dhe ai nuk e dinte që çamëria ishte prishur. Bandat e andartëve grek dhunuan një popullsi, e vran, e persekutuan një popullsi të tërë çame dhe historikisht dihet me genocidi që ushtruan grekët dhe bandat e Napoleon Zervas ndaj kësaj popullate. Baba im shkoi në qytetin e tij, në shtëpinë e tij, i thanë që mos rri se do të vrasim. Unë jam antifashist, ai kam qenë internuar. I thanë që ndëgjoje këtë që po të them. I thanë ata shokët e vet të fëmirisë, ata u detyrua të vinte sepse kishte ardhur në Delvin familja. Nga Delvina nisi punën. Më pas erdhi në Peqin, ku gjeti punë, erdhi në aksionin ndërtimit të tuneleve të Elbasan-Peqin, janë 4 tunele atje të trenit. Filloi punë në Peqin, nga Peqini pastaj shkuam në Kavaj për shkak të rrethanave të punës gjithmonë, të bashkëshoqëruar nga një familje peqinase të shefit e lesit, me cilën kishim një miqësi shumë të madhe, miqësi që ekziston dhe sot e kësaj dite. Mendo tash i gati 75 vjet miqësi. Në Kavaj, nëna ime i kishte vdekur vajza, fëmija i parë, dhe në 55-ën u detyrua që baba im ta çonte në Tiranë tek doktor Koço Gjozhemi në spitalin maternitetin e Tiranës, nëna mbretëresh që quhet sot. Koço Gjozhemi ishte një nga ata mjek doktora nga më të dëgjuarit e kohës dhe bëri një përkujdes të veçantë sepse rrezikoi jeta e nënës time. Për shkak të fjalëve që i tha doktorit se le të vdes vetëm fëmia ndali gjallë. Dhe ai mas i pyeti që pse e bën të sakrificë zonjë. E bëj për burrin, tha. Se burri im, tha, ishte internuar më të hausën, tha, në Dachau, dhe erdi, tha, dhe nuk vajti ke nëna e vetë në Stambol, tha, pa erdi më gjeti mua, tha, që ishte bashkëshortja e ti, tha, dhe unë nuk duat hale pa fëmi, burri, tha. Edhe hodhi firmën, të vdiste vetëm unë të lindja gjallë. Për këtë sakrificë që bëri nëna ime, doktori i thotë që edhe fëmia do shtojë dhe ti do shpëtosh. Edhe ashtu desh Zoti i madh që edhe unë t'i gëzohesha nënës time dhe nëna të më gëzohej mua. Ishte një jetë me privacione. Kur isha në 59-ën erdhën në Carrik. Për shkak prapë të punës, sepse ishte problem puna. Edhe nga që për arsye shëndetësore babai im filloi një punë ke një lokal në qendër të Carrikut, lokali më i madh që ishte në atë kohë, punonte i vllai atje dhe i iku i vllai dhe mbeti babai im. Punoi atje deri në 64. Me një përkushtim shumë të mirë, me një emër shumë të mirë, që mbahet mend edhe sot kësaj dite nga ata që janë të vjetër, sepse më 6 kur të 64-s u doq ai lokal. Dhe babai im u fut në burg. Nuk e doqi i madh. Ishte një djegë nga Korenti, po që nuk duhet të thuaj ashtu. Arsyeja që pse s'duhet të thuaj ashtu është sepse 3 vjet më përpara ishin pushkatuar figurat çame të Meseko, të Irdemi, edhe një grup i madh çam 11 vet. Përveç se u dënuan 62 vet, 1250 vite burg i u dhan grupit të çamëve, të ashtu quajtur grup armiqësor.
u vdiqën 10 të tjerë, 11 të tjerë vdiqën në përburgje. Pra, që një tragedi, 1/3 e tyre u eliminuan. Dihet historikisht se kush ishte Temeseko, kundër admirali më i madh i kohës. Dhe çdo çam pas se shifej me syrin negativ. Me këndvështrim negativ. Nuk duhet të ishi në popun të tilla të mira. Me gjithë për kushtimin, 8 muaj në hetuesi. Bye-bye. 8 muaj në hetuesi, një hetuesi që e kanë sakrifikuar jashtë mase. Edhe ai nuk fliste asë një herë. Ka qenë vetëm nga fundi jetës vetë që ai më foli për gjëmët që kishte pësuar. U dënua 6 vjetë, nga cilat ishe në moshë 54 vjetë që kur u dënua. Pra një moshë të madhe, i madhe. Nga cilat vuajti 3 vjetë, sepse atjen kur ishte në taljet Lezhës, një u pa sjellja e mirë, u pa vuajtjet që kishe kaluar, që kishe qenë një internuar, si ka mundësi një person i tillë, tjetë në burg, u gjykua dhe u bë një kërkesë Ministrisë së Drejtësisë së Kohës dhe i matu lirua me 3 vjetë. Erdhi në Çarrik, pastaj në nejme punoj në ndërtim edhe pse me e sëmur me 3 operacione. Dhe, por, e ula shamin, tha, e kisha këtu, tha, dhe ula këtu, tha, për të treguar dignitetin. Do punonte, do ulte kokën, të punonte, se dun të rritur unë. Isha fëmija i vetëm i dy prindërve. Sa vështirë ka qenë për ju shkonit në burg për takuar babajn, apo njerëzit shfar ju shikoni me një sy tjetër, pasi kishit një njëllë të zez biografikën, politikën? Më shumë se sa politike ishte një njëllë që shëqëroj me konotacionin qam. Qam të pabes në quanin, se qëfar përbesi e kishin bërë të nuk e di. Edhe vetën Verhoxha e ka pohuar që eliminimi i Temesekos dhe i Tahir Demit ishte një gabim, që u bën nga rrethet e ngushtat sigurimit të shtetit, të Kadrias Biut, dhe që i ka pohuar këto një nga drejtori i parë i drejtorisë së hetimit nga Vlora, dhe ai në burg, se edhe atë e futu në burg, dhe ai ja ka pohuar Lutfi Sekos, i cili ma ka pohuar mua këtë gjë. E vështirë shumë, sepse më shoqëron të emri, kjo është Çam. Ishtë një persekutim, jo thjesht politik, po një diskriminim. Një diskriminim në çdo gjë. Dhe kjo unë manifestua më pas, kur unë mbarova gjimnazin. Me ishtë mesatare shumë të mirë. Dhe nuk më nxorën të drejtën e studimit. Më thanë që ke pas babaj në burg. Nuk merri parasysh se baba im ishte internuar në kampet e përqendrimit. Merri parasysh ajo që i kishe bërë një burg pa të drejtën e vet. Pa gabimet, s'kishe bërë asnjë gabim. Edhe vet prokurori i çështjes, Nos Sheldia, shpreh respekt për atë, nuk e klasifikoi si burgim me sabotim të pronës socialiste, por si një djegje nga lokale, dhe kjo e favorizoi. Në 74-ën mbarova gjimnazin dhe unë isha një sportist ngritës peshash në qytetin e Çarrikut që përfaqësoja Elbasanin. Trajneri im, Perikri Kristi, dhe ai një ngritës peshash shumë i mirë, e mori vesh që mua nuk më doli dhe studimit, sepse shefja kuadit e asaj kohe, Leje Misiri, mbahet mend, një fetë mirë nga opinioni Elbasanas, se cila ishte Leje Misiri, më thot që ke pas babajnë burë, po mirë thash, babajnë ka qenë dhe internuar. Këtë tha, organizata baze partista, ku ndërmaris ku ka punu babajota, ka sjedh një letër që të mos ju jepet e drejta studimit. U detyrova të shkoja në metalurgji, punoja një vit, më pas prap nuk më dha e drejta studimit, edhe mas një viti. Ai trajneri im, Perikri Kristidhi, që kujtoj me shumë nderim, më tha që të bisedoja me kryetarin e komitetit të sporteve, që këtu ishte Dimitër Bardhi, një nga personalitetet të sportit në Elbasan, autori disa librave, një studiues perfekt i sportit,
njëri shumë i nderuar, ishte komunist. Por ai nuk hezitoi që shkonte t'i thoshte lejë emisirë qefe skuadit, se kishte edhe ai autoritetin e vet si njëri, njëri shumë i nderuar, t'i thoshte që e kemi sportistin ton, edhe neve po iku kjo do t'bijem kategori 2. Po, tha, ai ishte djali mirë kështu, tha, pa le shkoj, tha, për gjullet rësi. U të trova shkoja për gjullet rësi. 3 vjet instituti lartë dhe të diplomohesha me notë 10. Isha i vetmi student me notë 10. Ishte... Par ju shtynte më shumë që të studioshit që... Ah, çfarë më shtynte? Më shtynte ajo që unë doja të ishte përfaqësuesi më i mirë, më dinjitos i familjes time dhe i fisit tim të zenelatëve të filatit. Ishte një nga 6 familje që formuan filatin, ishte edhe fisi im. Kështu që duhet të bësha një përfaqësues shumë i mirë, se isha i vetmi që kisha marrë shkollë të lartë nga fisi im. Dhe më duhet të studioja. Gëzova sinqerit atë mbështetjen e pedagogëve. Edhe veçanërisht drejtorit të asaj kohe Vasil Kamami, njeriu që më përkrau, duke parë që isha edhe sportist, kisha mesatar të lartë nga gjimnazi dhe studioja shumë, ai më mbështeti. Sepse kishte sekretari i organizatës partisë të asaj kohe në institut donte të përjashtonte. Dhe nuk më përjashtoi. Por ky përsekutim mbarova shkollën shkëlqyshëm, më çuan në Zavalin. 8 vjet kam fjetur në Kasolle. Por i rrethuar nga dashuria e nxënësve, prindërve dhe familjeve të Zavalinës. Një pyetje kam, sa vështirë ka qenë në kohën atëshme të ishe një mësues në zona të thella, pasi ju vishit në shtëpi një herë në javë, besoj, ka qenë një situatë pak vështirë. E vërtet. Thuash pak ato që janë ngulitur në memorin tuaj. Shkonim në Zavalin, e kam bërë atë rrugën nga Elbasani në Zavalin 800 herë. 100 herë në vit, duke llogaritur kohën se sa herë shkonim. Po deri në Gjina shkonim me makinë, pastaj shkonim në këmbë, një 3 orë rrugë në këmbë, kur shkonim të hënën dhe ktheheshim të dielën, të shtunën. Shumë e vështirë, jetonim në Kasolle, por e mbushëm kohën me mësimin, me dashurinë për nxënësit. Unë ruaj kujtimet më të mira për atë zonë, sepse edhe sot i kam miqësit me prindër, me kolegë të mi, me bashkëfshatar të ati fshati. Po, ishte vështirë për shkak të rrethanave, po profesionalizmi triumfon gjithmonë mbi rrethanat. Dhe aq më tepër që isha në Elbasan, në kryeqytetin e Arsimit, duhet të përfaqësohesha shumë mirë, sepse ata nuk e dinin që unë isha nga Çamëria. Ata dinin që ky vjen nga Elbasani. Dhe nga Elbasani unë duhet të veja me shumë dinjitet. Dhe këtë gjë bashkë me kolegët e mi, me Devi Papariston, me Yll Kallajn, me Kadria Bashvoglin e të tjerë, mësues të tjerë po nga Elbasani. Nuk kisha vështirësi e rrethanave sesa kisha vështirësinë edhe tjetës atje. E vështirë. Më shumë për ata fshatarët që ishin një gjendje jo të mirë. Ajo që më kishte mbetur peng ishte fakti që baba im nuk mori pension lufte. Si njeri që kishte qenë internuar në kampet e përqendrimit, shumë njerëz vdiqën në ato kampe, bashkë me hebrej. Baba im ka qenë bashkë me hebrejt e Janinës në atë kamp. Dhe shpëtoi gjallë krejt në mënyrë krejt rastësishme. Sepse dinte gjuhën turqisht, ata që ishin aty ishin turq, e në SS, ata e kuptuan që ky nuk ishte komunist, dhe u detyruan folën me njerëzit e erë, dhe e spostuan e quen në një kamp pune, dhe kur dolin pension në babajnë në 74, bashkë në babajnë shkuam në komitetin ekzekutiv, të dërzonin dokumentat që të me i të merte pensionin e luftës, 1000 lekëshin e luftës të asaj kohë. Fadila Bazi që ishte përgjegjësi i sektorit juridik për këto punë, e mirëpriti vajtjen e babajtim, po aty ishte një person që ishte heroi i popullit, Hekuram Pobrati, që kur mori vesh që babajim kishe qenë, se i tha që kishe qenë në kampet e përqendrimit, gjallë shpëtuat, tha, po i tha i matë, se në shpëtuan aleatët e kohës, tha, të gjitha tatha që shpëtuan gjallë në ato kampë bën spion të Gestapos. Në një kohë që Gjermania naziste kishte rënë, Hitleri
ishte eliminuar. Për cilën Gestapo bëhej fjalë? Ishte një fjalë e hedhur vetëm e vetëm që i matë të mos e merte pensionin e lutës. Dhe me hidhërim dolëm nga ajo zyrë, nuk e dua më thapë këtë pension. Dhe nuk e mori. Më pas, atë dignitet të babait, unë si djali tim, e vura në vënd, duke Shoqata Qamëria i bëri një kërkes presidentit të Republikës së kohës, Alfred Moisiu, të cilin edhe e njithja personalisht, dhe erdhim e dekoroj babantime medalin e artë të Shqiponjës, në Elbasan. Edhe kjo ishte dita më e lumtur e jetësime që bura në vënd dignitetin babait. Sepse nuk doja që ai të edhe atje në atë botën tjetër ku ndodhet, ta kuptoj që këtu djali i tij është munduar ta nderoj dhe jo ta turproj. Që t'i japi të vërë në vend dignitetin e tij dhe jo ta lërë ashtu në zvarritjen e opinionit të një sistemi që i vrau atë dignitetin. Dhe pse asnjëherë nuk e keni pëlqyer regjimin komunist, jeni përpjekur gjithmonë që ta luftoni atë me dije. Sa vështirë ka qenë për ju që t'i thyeni këtë barriera? Nuk është thjesht personale. Është sepse ishte një regjim që diskriminoi, uli personalitetet e popullit. Uli i diskriminoi ata njerëz që ishin të nderuar në opinionin publik. Dhe në veçanërisht për çamët. Eliminimi i djemve të Qamëris, me gjithë se Qamëria kishte edhe një hero të popullit si Ali Demi, prapë se prapë rëndonte në sikular në qafën e Qamëve diskriminimi. Katët e para du t'ishin shtëpit e tyre, edhe katët e pesta. Punët më të rëndonta, kam lexuar një buletin për përdorim të brendshëm, sekret, që çamët nuk duhet të favorizohen në asnjë mënyrë, në asnjë punë. Edhe ata që e fitonin me punë një gjë të tillë. Pra, nuk ishte çështja se ata bënin një gjë. Jo, ishte organizata baze e partisë, çdo ndërmarrje që diktonte jetën e çdo ndërmarrje. Drejtorat ishin detyruar të përgjigjeshin mendimit të sekretarit të organizatës bazë partisë, udhëzimeve të tyre. E shpreha këtë gjë edhe në Zavalin. Edhe shokët e mi të Zavalinës, që do t'i falenderoj që ishin aq shumë besnik, kur unë flisja në i fjalë, më thoshin, ki kujdes, i shmet. Mos e shpre. Are, nuk po them një të vërtet, e po nuk e duan të vërtetën. Në i mos u shpre. Që fat që nuk përfundova keq. U largova nga Zavalina në 86-ën edhe fillova punë në Shtërmen. Si kanë qenë momentet e para për shqiptarët në vitet 90 ku kishte një liri të fjalës, një liri të veprimit? Si e pritët ju? Personalisht e kam pritur me shumë gëzim. Dhe veçanërisht nëna ime, e cila kishte një urrejtje për mënyrën e regjim, e sjelljes së regjimit komunist dhe të Emre Hoxhës. Nuk donë të fotografi të Emre Hoxhës. Me gjithë se unë mundohesha në herë se për rrethamat që ishin, do ma heqesha të foto, të lutem. Se më shkurton një jetën, thoshte. Dhe kur u tha që do shkoj në miting, edhe u caktova unë nga Shoqata e Qamëria të flisja në me atë mitingën në 26 marsit, për zgjedhjet e 31 marsit, të 91-shit, zgjedhjeve të para pluraliste, nëna ime u gëzua. Uratën, thamë. Dhe fola me shumë dignitet. Mbeta në mendjen e shumë elbasanlive, të cilët më përkrahën. Edhe ata e kuptuan që ne çamë duhet ishim krah Partisë Demokratike, se s'ka si të ishte ndryshe. Dhe nga kjo pikpamje, erdhëm i tha nënës që një mik i familjes. E di që mund ta vrasin djalin, le ta vrasin, tha. Pa i s'ka bërë gjë për të vrarë, tha. Për demokracinë foli, tha. Bravo i qoftë, tha. I japu ratën time, tha. Ky është një kurajë që më dha nëna. Dhe që nga i moment,
deri sot unë i përkas një force politike. Asaj force politike që mendoj se duhet të jetë avantgard e drejtimit orientimit të popullit. Sepse po shikojmë që gjithçka po merr i negativisht. Ne do ndalim në një spot të shkurtër publicitar dhe do të rikthehemi sërish për të dëgjuar rrëfimin e Hyshme Zanës. Në vitet e para të 90-s, juve filluat të shkruani, të bëshit gazetar. Si lindi kjo dëshirë për gazetën? Duke qenë në mësues letërsie, patjetër që kisha dhunti edhe të shkruajtërin. Dhe vërtet çova shkrimin e parë që kam shkruar është për mësuesit që u përsekutuan në Carik. Dilaver Shkodra, një diskreditim publik. Adem Paralloj, gjithashtu një diskreditim publik në kinemanë të cilë. Për Hasan Rami nga Tazati, një personalitet, ish mësues i Enver Hoxhës në liceun e Korçës, i diskredituan. Në atë kinema ku në 64 u bë dhe gjyqi babait tim. Pra, ky diskreditim më detyroi më shtynë ta shpreja. Dhe kështu nisa rrugtimin e gazetarisë. Shkrim pas shkrimi, edhe paguhesh me pak lekë. Po për mua nuk ishte leku ajo që më shtynte, ishte dëshira për të shprehur. Hyra më pas në gazetën Elbasani, të Tomori Eldashit, një nga profesionistët e gazetarisë në Elbasan, me shumë respekt e shprehë këtë gjë. Më pas, në vitin 96, unë u bëra redaktori i gazetës Intelektuali, organ i shoqatës intelektualve antikomunist në Elbasan. Një gazetë që zgjati për rreth 8 muaj, në vit 96 dhe unë pata një mundësi të tregova se çfarë isha i aftë të bëja dhe bëra një gjë shumë të mirë. Por ajo që më dha më shumë dorë ishte pjesëmarrja në mas ngjarjeve të 97-s në gazetën Albania me drejtues Ylli Rakipin. Ishte një nga përvojat e mia më të mira ku unë tregova se kisha guximin e duhur, kisha aftësinë e dur, kisha mundësinë e dur për të dhënë, për të shprehur realitetet që ndodhin në Elbasan. Sa vështirë ka qenë atëherë të shkruaje? A ke pasur presione? Ka qenë vitet vështira, viti 97, 92, 93? Ka qenë vështirë për ju? Vështirësitë gjithmonë kanë qëndruar, mos të bëjmë atë njeriu e fortë, po nuk kisha frikë. Në jetën time frikë kam veç të madhin Zot. Ata e kam frikë, nërsa e robin nuk kam pse. Unë kam fjallin, kam arsyen, kam guximin, kam njerëzillikun që mund të bisedoj me këdo. Me gjithë se sot rrethanat e gazetarisë janë vërshësuar shumë, sepse kriminaliteti është në një rritjet galopante. Por në 97-ën, 98-ën, 99-ën, kur ka shkruar në gazetën Albania, që ishte gazeta më e mirë opozitare e kohës, do të them këtë që Ylli Rakipi dhe gjithë stafi që ai kishte në gazetë ishin njerëz me guxim fenomenal. Në atë kohë në Elbasan kishte një drejtor policie që quhet Edmond Koseni, që sillej fillimisht ato muajt e para ai mundua të vendosë rregull dhe e vendosi rregullin. Dhe duhet të thënë që bëri një punë vërtet të mirë sepse edhe u bën ndjekës i krimit dhe i kriminalëve. Por pastaj ai kishte këshilltar të qi, që e futën atë në rrjedhën e punëve të pista. Ai u bë mbrojtës i pushtetit dhe në Elbasan qarkullonin ishte trafiku i gjitha llojeve të drograve, të hekurit dhe ata që ishin jepin porosi këtij për të ndaluar, për të lejuar këtë lloj trafiku, ishte ky që i lejonte. Dhe e kam pas kërcënim atë drejt për drejt, por falë origjinës time, po them, krenaris që kisha, dignitetit që kisha, të vërtetës që investigoja, ai u bind që unë nuk isha nga ta njerës që gënjeja. Kisha marrëdhënie shumë të mira, edhe me policët. Më solli dhe fugon e policisë në shtëpi.
Kam bërë debat personal me atë në prezencë të deputetit Agrontato. I kam thënë ato që nuk ja thoshte gangsteri. Ja kam thënë atij. Ai është sjell shumë keq me gazetarët. Edhe me mua, po jo në ato mënyra si u sol me gazetarët e tjerë dhe me gazetarët. Fyës, dhunuas, po që nuk arriti ke unë. Ndoshta do kisha masa ekstreme pasaj, nuk di si do kisha shkuar jeta. Mbas televizionit Dardan, unë fillova punë ke gazeta Rilindja Demokratike. Për 15 vjetë resht, unë kam qenë gazetari kësaj gazete. Dhe e kam përkrenari, ashtu si që kam shkrytur edhe në gazetën Sot, edhe në gazetën Republika. Por kam shkrytur edhe në gazetën Kohajon, nësa aktualisht shkruaj në gazetën Telegraf, Nacional dhe Panorama. Jam nga ta njerës që i kam bë publicitet edhe qështjes qame dhe qëndrimeve që kanë mbajtur qeveritarët, veçanërisht ish kryeministri Aleksandër Meksi, i cili ishte i vetmi kryeministri që ka bë debat me kryeministrin e Greqisë, Mitsotakis. Është një nga personalitetet që i tha Mitsotakis ato që nuk e kështë thënë askush dhe si ja ka thënë dhe sot që kse dite, në një kryeministri grek. Dhe për këtë, gëzoj dhe respektin e ish kryeministrit, zotit Aleksandër Meksi, me cilin edhe bisedojmë shpesh, por që unë e kam shprehur atë debat, dialog që ai ka bërë me këtë. Sepse në fund të fundit sot, mos them më shumë, në kuvendin e Shqipërisë u bë një debat për pavarësinë, ku erdhën pjesëtar të Kosovës edhe të Parlamentit Shqiptar. Asnjë deputet nuk e zuri çështjen çame me gojë. Ç'është kjo? Çamëria është pjesë e kombit shqiptar. Do apo nuk do? Kryeministri, kushdo qoftë ai kryeministër, qoftë i Kosovës, qoftë i Shqipërisë. Kushdo qoftë kryeparlamentar, kushdo qoftë deputet, kushdo qoftë politikan, kryetar partia apo kushdo qoftë, çështja çame ekziston. Duan as duan ata. Brezat do ta gjykojnë. Koha do ta sjell në moment që kauza e çamërisë do të zgjidhet. Por të flasësh për çamërinë kërkon guxim. Sepse silogjet greke janë të pranishme në Shqipëri. Nëpërmjet investitorëve jo të dukshëm, pa atyre të padukshëm. Sepse në krye të kishës ortodokse është një grek Janodatos. Ai në fund të fundit nuk ka folur asnjëherë për faktin se ndaj popullatës çamë është bërë genocid. Unë kam bërë një libër për genocidin që është bërë në Çamëri dhe në Kosovë. Dhe për këtë falenderoj të gjithë ata që kam intervistuar, një pjesë e konsiderueshme e tyre nuk jetojnë më, sepse nuk priresha nga muhabet e limonat. Prishën dhe atyre që ata që kishin parë me sytë e tyre në masakrat që kishin ushtruar serbët në Kosovë dhe grekët në Çamëri. Të flasësh për Çamërinë duhet të dridhet mjekra, se është gjaku i 3.000 të vrarëve, 3.000 të tjerë që vdiqën rrugëve, tamam si hebrejt, një holokaust i vërtet. Ndaj dhe të flasësh për vëndin tëndë, për trojet e tua, së shas njërë gabim. Nga kush kanë frikë? Përse heshtet në historinë e Shqipërisë, nuk flitet? Përse personalitetet e Çamërisë, mos harrojmë, që nga Piroi e Pirit, e deri tek Hasan Tasini, Bilal Xhaferi dhe Abedin Pash Dino, janë personalitete. Rasip Dino ka qenë një nga përfaqësuesit e qeverisë Ismail Kemalit në Londër, bashkë me Mehmet Konicën dhe me Filip Nokën. Këta njerëz a kanë ekzistuar? Po, si është e mundur që sot nuk flitet për pjesëmarrjen e çamëve në luftën antifashiste? Dhe vinë grekët, kryeministra, ministra të jashëm edhe zyrtarë të tjerë, akuzojnë çamët se bashkëpunëtorë me Gjermanë. Ja ku jam unë djali i të internuarit në kampet e përqendrimit. Pse nuk u lejua baba im të shkonte në vendin e shtëpinë e tij si antifashist?
Po ishte politika e zhdukjes përfundimtare, e spastrimit etnik të çamëris, sepse grekët nuk e pranojnë minoritetet në shtetin e tyre. Që para 1912-s, ekziston një marrëdhënie me klubeve patriotike, si klubi Vllazëria, që ishte në Elbasan, kishte edhe një klub Vllazëria në Çamri, në Filat. Mehmet Seko dhe Musa Demi kanë qenë dy kryetari dhe sekretari këti klubi, nësa këtu ishte Lefnosi. Dhe shkëmbenin letra, unë i kam botuar këto shkrine, sepse të botosh të vërtetën e historisë, nuk është asnjëherë gabim. Ta fshehësh këtë, është një krim. Vjen këtu një zyrtar grek, vjen ministri jashëm, flet prala Mazbregu, edhe nuk i kthehet, nuk i thon shoqata Komiteti i Veteranëve të Luftës, ti thotë që, "Ore, si akuzoni ju çamët? Çamët morën pjesë, 600 çam ishin pjesëtar të forcave të armatosura të antinaziste në Greqi. Si flisni kështu ju? Çamët kanë qenë pjesëtar të luftës antifashiste në brigadat partizane. Ata luftuan, rënë dëshmorë, rënë dhe heronj. Po internuan." I japin porosin në mënyrë të fshehtë grekët, që të mos përmendet emri Çamri. Pse? Për çfarë? Provo ti thuash gjermanë mos flisni për Sudetet në Çeki. Zguxon njëri. Ata e njohin historinë. Kosovarët kanë një merit të madhe, sidomos Ibrahim Rugova. E ndërgjegjzoi dhe e ndërkombëtarizoi opinionin ndërkombëtar për çështjen e Kosovës. Për fatin e keq sot në Shqipëri ka një parti që thuhet është Partia Çame. S'është Partia Çame. S'është Çamve. Ajo është partia e interesave të një kryetari. Po kushtesi nuk mbron çështjen Çame. Po bëhet inekzistente shoqata Çamëria. Për këtë bërthas, për këtë flas, për këtë shkruaj. S'është e pafalshme në historinë e një vendi të mos flitet për një krahin që ka kaq shumë histori, që ka kaq shumë personalitete. Kanë ardhur hebrej në 99-ën, në kohën që ishin kosovarë këtu dhe punojnë në bashkinë e qytetit në atë kohë, bashkë me të nderuarin Engjël Dakli, që jam mirë njohës që më besoi të punoja bashkë me të. E kur erdhën këtu dhe më thriti të pisha i pranishëm në takimin që po bënte ai. Hyçmet Zane, tha, djali një të internuarin në kampet e përqendrimit. Oh, ata u shqetësuan, thonë, po, më takuan me shumë përzemërsi. Bile, në duar kam një shkrim, hebrejt dhe çamët, që do të abatoj më basa ditësh. Dhe i tha, po, Çamëria, kush është, i tha? Cilit janë personalitetet tuaj, më tha muaj, që të themi, tha, se qëfa kombi jeni, qa popull jeni? E kur unë i rendita personalitetet, ata thamë, po, e pranoj, na falni se folim gabim. Pra, një komb, një popull, ka personalitete që i bëjnë ata të njohur, se pa personalitete nuk e sësi, ne ishim faktor në vëndin tonë. Ekzistojnë varet, ekzistojnë shtëpit, ekzistojnë emrat, si mund të shbëhën këto? Cili e ti kryeministër që heshtë? Foli një herë, edhe unë jam nga ata njerëz që kam mbështetur Edi Ramën kur ka folë në televizionin Sky në mes të Athinës. Edhe kur tha në parlament, Çamëria është çështje për të pohuar, jo minoriteti, i tha Vangel Dulës. E me gjithë të, heshti më pas. Pse? Kur shërsu jo? Që mund të heshtë ti? Partit politike harrojnë të afusin programin e tyre çështjen Çame. Nuk është problemi i Hyçmetit. Apo disa, është i problemi i një masë të madhe shqiptarësh që ju hoq padrejtisht shtetësia në vitin 52, që kërkonin të qonin mish për top në 49-ën në luftën që u bë ato provokacionet greke në kufi, ama ne kemi personalitetet tonë. Pikrisht, ai Zoti kryeministër Aleksandër Meksi ka qenë miku i ngushtë i Abas Dojakës, një nga kryetari i parë i shoqatës Çamëria, që e ka mbështetur ai. Edhe vetë kryeministri ka mbështetur.
Pse, janë fakte që nuk mund të mohohen. Gjatë këtyre 30 viteve, mund të them që kam betur pa punë një 10 vjetë. Pa punë, për arsye politike. Pra, sepse i përkisja Partisë Demokratike. Vinte përse janë pushtet, unë dile nga punë. Në këtë kuptim, unë sot jam i lumtur që fëmijët e mi kanë nxjerr me arsim të lartë dhe janë dinjitos. Në punët që bën djali, por edhe vajza ime kudo që ndodhet. Ndaj dhe shpresoj që do të jemi trashëgimtar të denjë të një fisi të mrekullueshëm në qeveri. Ka pasur ndonjëherë frikë Hyçmet Zane nga kërcënimet që mund të vinin nga persona politik, por dhe nga persona të kontingjentit të krimit? Jemi të qartë që kriminelet janë mbetën kriminel në çdo kohë, ata dhe të vrasin. Por nuk është e shkruajtur që unë të vritesha. Po e keqja vjen nga frikë nga politikanët nuk kanë fare. Fare, sepse u i njoftë mirë politikën. I njoftë mirë kush janë politikanët, u a di mirë biografit atyre, qoftë në Elbasan, qoftë edhe në Tiran. Shumë për ty e i ka marrë një intervista në televizionin Dardan. Në atë televizion të mrekullueshëm me presidentin Isak Rregën. Dhe i njoftë mirë, nuk kanë frikë. Cila ka qenë një nga intervistat që ju jeni ndier pak si në siklet me ministra apo deputet që keni intervistuar? Kur i kam bërë intervist në Mik Doklës, sëpse a i donë të imponante atë që donë të a i. Unë doja atë që doja unë, por edhe Spartak Njeles, sëpse ishte edhe pak si arrogant si njeri, në më thënë në intervist e shpreja i këtë gjë, këtu e drejtoj unë emisionit është, edhe ti do t'i bindesh sajtë. Por edhe me Valentina Leskri, ishte aji debati që do bënin me Faribalion për zonën 52, që këtu në Elbasan, edhe në 2002-shin këj ma vetë, në djetorë, si tashibile, edhe kanë qënë të vështira, po unë e kisha aftësin t'i përbaloja të gjitha. Një nga kamermanët e mi e thoshte me shaka, që Hyçmet, do hamë një tull një ditë, do përfundojmë një kanal. I thoi unë, asë tull s'kemi për të ngrënë, asë kanal s'kemi për të përfundu. Jo se ishin të mirë pushtetarët, por unë e njifja forësët e mija, fizike dhe mendore. Edhe rrethin tim të miqve e kisha të mirë, dhe gëzoja respekt nga qytetarët se mbroje interesat e qytetit e Elbasanit, këti qytetit të mrekullueshëm që nuk meritonte as dhunën policore, as këtë trajtimin e politikanëve që vinë këtu dhe bëjnë qa të duan ata. Elbasani nuk i meriton. Elbasani është i Elbasanasve, atyre që burra dhe gra që janë vërtet intelektual që duhet të drejtojnë këtë qytet, jo të tjerët. Si një gazetar në vitet më të vështira të Shqipërisë, ka qenë gjithmonë kaq i ngushtë krimi me politikën, pasi së fundmi kanë dalur dhe fakte ku drejtues të lartë Partisë Socialiste janë të kriminuar. A ka pasur raste të tilla kaq të mëdha më parë, apo janë fshehur? Nuk ka qenë kështu krimi. Tash i ka marrë për masat e lidhjeve vajtin parlament. Edhe mbaj mend një prononcim të Ben Blushit në parlament, në portorën e parlamentit. Këtu tha, ka kriminel. Edhe dikur një ka sjell ata tha, këtu tha. Edhe drejtoi gishtin nga Edi Rama. Pra, shoku i një Edi Ramës, bashkëpunëtori i Edi Ramës, deputeti i Edi Ramës, i tha e akuzoi Edi Ramën që ky i ka sjell tha, kriminel në parlament. Si e shikoni qeverisin e sotme? Unë du të them që në 2013-ën, kur erdhi në pushtet Edi Rama, mas 8 vjetë qeverisës Sali Berishës, kuptohet që u bën dhe gabime, mendova se do bënte me dorë të forë, do bënte shtetin. Pikrisht atë që doja unë nuk u bë, atë që do një shqiptarët, shtetin, administratën, në qoftë se ka gjën më të madhe që bëri mbreti Ahmet Zogu, bëri shtetin, bëri administratën, e shkërqyshme, nësa këtu nuk u bë shtetin.
ai e nisi gjoja me vrull të math, jo me ndërtime të paleje njërë tjetën. Ata ndërtojnë palate sot me ndërtime paleje. Kate të tëra, e si thot njëri gjë. Pse është kjo? Si shpjegohet kjo? Do më thënë, unë e kuptoj që kemi të bëjmë me një qeverisi që shkon nga skandali në skandal. Në qofë se qeverisi Enver Hoxhës shkon të nga fitoria në fitorje në thonjza, se përfundun ke 6 ditë bukë, tha kryeministri Ylli Bufi, ne tashi po shkojmë nga skandali në skandal. Ka një shprehje në Elbasan, ç'të të kujtoj më i hudhër, tha, të qelburën apo të djegurën? Ç'ti kujtosh kësaj qeverisje? Që e bëri Shqipërinë gjithë drog, që e ktheu në hajduteri, që e ktheu në patronazhist baras spion të administratës, të kujtoj këto inscenatorët që po vjedhin parate qytetarëve taksa bëguse, apo të kujtoj kriminalët që vrasin me pagesë. Donë se vitet kalojnë, Hyshmeti, dhe pse i është dorëzuar viteve të pleqërisë, ende dëshiron të fitoj betejën e tij të fundit, të vendos një herë të vetë me këmbën në shtëpinë e tij në filat të çamërisë.